Nga diskutimet në seancën plenare, zhvillimet më të fundit se përket Partisë Demokratike dhe çfarë po mendohet të ndodh me takimet me diasporën, do t'i diskutoj në këto momente me Besar Xhaferin, kreun e forumit të Partisë Demokratike. Faleminderit që na bashkohesh. Shumë faleminderit për ftesën. Forumi rinor, që ta theksoj të jemi korrekt. Është lancuar ditën e djeshme në fakt data konkrete se kur do të ndodhë ky takim me diasporën në Londër. Niste Londër në vazhdim të takimeve që është menduar nga ana e Partisë Demokratike dhe zotit Berisha. Çfarë pritet të ndodhë dhe si po organizohet? Atëherë në datën 17 do kemi takimin me diasporën, me komunitet të diasporës në Londër, në Angli do bëjmë disa takime, nuk do bëjmë vetëm Londër, në të ardhmen do bëjmë edhe në Birmingham dhe Manchester, sepse shqiptarët atje janë të shpërndar në të gjithë Britaninë e Madhe, por pa tjetër unë vetë bashku me zonjën Floriana Garo dhe Alfred Lejlën e kemi organizuar, kemi degën e Partisë Demokratike të hapur në Britaninë e Madhe që prej 2017, pra që prej shkurtit, kam qenë një nga themeluesit asaj dege bashkë me zotin Arben Ristani që e qenë sekretari përgjithshëm atëherë, dhe pa tjetër atje kemi një komunitet shumë të madh të votuesve të djathë, dhe besojmë se takimi do jetë fantastik, do jetë spektakolar, pa tjetër që kemi vështirësin që liderin ton nuk e kemi me vete fizikisht, por ai do bëjë një lidhje pra virtuale. Si të procedohet me takimi dhe me diskutimet me gazetarët. 300 ditësh tani. Dhe po ashtu nuk është në takimi pari diasporës, disa takimi janë bërë dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga zoti Belin Këlliqi, ku dhe Sali Berisha ka pasur mundësin të lidhët virtualisht. Dhe do mundohemi që të lokalizojmë dhe të shojmë të gjithë votuesit tam potencial për të ndihmuar në infrastrukturë, në regjistrim dhe në gjithë procedurën e votës diasporës. Është vështirë të organizosh takimet kësaj natyre me individ që jetojnë e kanë ndërtuar jetën në këto vende dhe kanë interesat ta të dëgjojnë apo në mënyrë se si u shpalosni programin e Partisë Demokratike, atë çfarë ju i ofroni si paket, ndërkohë nga ana tjetër ata kanë dhe një marsh se si i ndërton apo i formson këto takime dhe Partia Socialiste, se automatikisht natyrshëm lindet edhe ajo nevoja për të krahasuar. Shko, Partia Socialiste po përdor gjithë buxhetin e shtetit për të bërë këto takimet spektakolare, të cilat patjetër për mua janë krime elektorale që në nisje dhe spaku vet. Nëse do ishte institucioni pavarë, duhet t'i investigonte këto, se me çfarë fondesh janë bërë takimet Selanik, takimet në Athinë, apo takimet në Romë, në Itali, apo në Amerikë, se jam i bindur që janë përdorë bugjeti shtetit. Kryeministri Shqipërisë e përdorë si metodë. A ka të dhëna mbi këto pasi akuza kam dëgjuar nga disa eksponentë Partisë Demokratike, por që ti vërtetojmë dhe të themi që janë vërtet parat, harxuar nga bugjeti shtetit për këto takime. Edi Rama është munduar që të ambulonte këtë si një ide, jam kryeministri gjithë shqiptarë dhe po shkoj t'i takoj, por në takim në Selanikut bëri një gafë shumë të madhe sepse ju kërkoj votën. Pra, është tjetër gjë kur ti si kryeministri shkon dhe takon dhe pasaj ju kërkon votën. Besar të kërkoj ndjes do të shkëpuz vetëm pak momente, pasi në këto momente po fletë Agrosheja i kryetari Partisë Mundësia në dalje për mediat. I kthe unë euro dhe e bëri rritjen me rreth 80% në 10 vjet. Po si që ndonë e vërteta? E vërteta është që pensionet në 2013 ishin pensioni mesatar, në 2013 ishte 125.000 lek. Në 2023 ishin pensioni mesatar është 183.000 lek. Dhe rritja është me 26%. Praktikisht i bie 382 lek në vit më shumë. Dhe 26-ën e bëri 83% duke mashtruar pensionistët që qartësisht mase nuk kuptojnë nga ekonomia, po e din se sa leka në gjep. Dhe me një mashtrim, para të gjithve, në prime time, e bëri 26% qënë 83%. Si? Duke bërë krasimin, para se të bënde krasimin, i ktheu njërë në euro, dhe me që leku është përforcuar në këto vite, i rriti gjoja pensionit me 83%. Kjo është një tallje. Një talje e bërë haftas, për të cilë nuk fletë as kush në fakt. Është e pa falshme që një kryeministër që është aty për të rritur pensionet, për të përmirësuar jetën e qytetarëve, del dhe mashtron thjesht me një hile duke i përllogaritur jo në lek, por në euro. Pensionet e qytetarëve shqiptarë, mesatarisht, janë rritur me vetëm 382 lek të reja në vit. Praktikisht,
as inflacioni. Po të llogarisim inflacionin që në këto vit, në këto 10 vjet ka qenë pothuajse 30%, praktikisht pensionet e shqiptarëve jo vetëm që nuk janë rritur, por janë ulur. Dhe këtë fakt Rama e ka transformuar me këtë ilën e vogël, duke i quajtur gjoja pensionet kanë kaluar. Shikojni ku e vogjistin e di Rama, nga 101 thot në 183. Faleminderit. Kryetari i partisë Mundësia në një dalje për mediat në ambientet e Parlamentit të Shqipërisë, ndërkohë e rikthej sërish bisedën në studio me Besart Xhaferin sa i përket takimeve të diasporës. Po. Në vazhdim e këtyre takimeve, do të keni edhe deputet të forcës tuaj politike që do të jenë aty për të takuar qytetarët apo thonë ndryshe elektoratin tuaj që u beson? Patjetër. Të gjithë deputetët e forcës tonë politike do bëjnë turet e tyre në diasporë për të shkuar dhe për të takuar komunitetet tek zonat të cilat ata apo garojnë. Pra, kjo do organizohet më vonë nga takimet të përgjithshme në takimet specifike me komunitetet të caktuar. Dhe një nga deputetet që i ka nisur këtë tur është zoti Lefter Kostenje, i cili në Angli para disa ditësh ka takuar komunitetin e qarkut të Elbasanit në Angli. Dhe ishte një takim shumë i mirë dhe shumë i rëndësishëm për mendimin tim. Kështu që po, e ka nisur dhe do vazhdojnë në vazhdim që secili deputet në zonat ku do jetë, në qarqet e Shqipërisë do mundohet të identifikojë në shtete të ndryshme komunitetet sipas qarkut. Sa e vështirë është të paktën të organizoni këto lloj takimesh për te pjesës monetare, tek pjesa e platformës që e citova dhe pak më parë, në një kohë që lufta e brendshme e Partisë Demokratike duhet thënë që pra përveç se ka zgjatur disa kohë që e ka dëmtuar Partia Demokratike. Ajo lufta që ndodhi, jo, ajo lufta që ndodhi, e ka demoralizuar pak elektoratin blu që ishte simpatizant prej gati 3 dekadash. Ka mbaruar për një vit. Unë e di që mediat dhe vazhdojnë... Jo, së studia e medjave, po. Dakor, qiko, studiot televizive në njerë nuk përkojnë me realitetin, sincerisht, këtë po ja them si një gjë miqësore. Për një vit i ka mbaruar lufta. Ndërkoj që në media vazhdojnë, ftojnë analizë ndryshëm që të zhjem brënda kampit të djath. Nuk ka luft. Me që se po flasim për luftën, kemi disa debate në salën e parlamentit në këto momente, vetëm pak minutat të ndërpres. Mirë qënjes i referohesh zyrtarisht 7 fishimit të pasurisë familjes tënde, nga 90 milion lek të vjetra e kequar 680 milion lek të vjetra, ndërkoj po ta përsërisë ti kanë gjetur emër dhe mbi emër edhe 1.8 milion euro pasuri të fsheta. Fshi pas gruas, kunatit, dhëndrit, bagjanakut, aku duash, ti je i sigurt që pasurit e palishme do duhet ja kthesh qytetarve, që të rritet vërtet mirëqenia e tyre dhe jo mirëqenia një grushtit korruptuar si zotrote apo një pjesë e kolegve të tu. Dhe bëre shumë gabim që ike, fole për flamurin, fole për joridën, fole për mondin, fole për tritanin, fole për shumë çka, qytetarët presin përgjigje se si ka mundësi mirëqenia e familjes Shalsi, 7 fishohet, ku rrogën e ka 1 milion lek vjetra vetë, edhe 700.000 lek vjetra gruaja. A thua as han, as pin, po dhe se kur këto gjithat i kishit kursyër, e kishit pa mundur të 7 fishonit, pasurim. Për këtë do duhet i japësh llogari qytetarëve dhe mos vish këtu bësh teatr politik me selfie apo ku di unë histori të kësaj natyre me shashka të hellura najër e pa asnjë bazë. Hajde këtu edhe sqaro mirëqenien e familjes tënde. Zoti Spau, keni kërkuar fjalën për replikë. I themi sërish në studio me bisedën me Besartin. Po flisim për luftën brenda kampit të djathtë. Zgjati për pak kohë, por la një shije në fakt të hidhur tek elektorati, tek simpatizantët që e donin dhe aderonin në atë parti përmes idealeve. Më the që kjo luftë ka mbaruar, të paktën. E egzagjerojmë në media, dakor? Jo, nuk e them egzagjerojmë. Thjesht e shoh tërkohës që vazhdon ai lloj debati, vazhdon ai teo, okay, është bërë një parti e re tani, apo nuk e di, është themeluar akoma zoti Alibej. Ai ka themeluar. Direkt e shkon pra projektori atje mundohet duket sikur është e përçar. Shiko, ne jemi një forcë, gjithë kampi djathtë si ideologji është rebele.
se cili nëse zbie dakord, mundohet gjen rrugën e tij, fillon diçka tjetër. Ajo që ishte qesharake dhe e trisht kësaj radhe, ishte se u zgjat nga gjykata, u zgjat nga sistemi drejtësisë. Pra u zvarrit, më sakt, okay. Sepse ajo mund të kishte kryer punë në 3 muaj. Po, un bloj vendimi gjyqësor të gjykatës së apelit që më në fund i dha vulën sloganin dhe gjithë selinë e Partisë Demokratike, zoti Berisha. Por ai lufta e brendshme që kemi parë për të marrë një seli pra nga dy individ së bashku me grupet e tyre politike me tymuese, me tonet e hedhura, me akuza, e ka dëmtuar kjo imazhin e Partisë Demokratike dhe eksponenteve të saj, por edhe të zotit Berisha tek elektorati nga një ran, ndërkohë nga ana tjetër edhe fraksionet që krijohen, edhe të pakënaqshmi që dalin apo ato që distancohen, shkaktojnë një lloj, mund të themi, indignate tek qytetarët pasi ata që kanë shkuar në parlament janë votë besuar. Po dakord, pra, da, ajo që ndodhi thash edhe një herë, zgjati artificialisht më shumë se ç'duhet nga sistemi i drejtësisë, po të ishte mbyllur më herët dhe kjo vazhda e akuzave nuk do kishte qenë e atill. Por patjetër që për qytetarët nuk është e hijshme, as nuk duan dëgjojnë akuzat që hedhin disa personalitete nga njëra tjetër dhe pastaj vazhdojnë të bashkëpunojnë. Por këtë gjë e kemi parë prej 30 e ca vite në Shqipëri, ku normalisht kemi dhe rastin e Ramës me Metën dhe pastaj bën dhe koalicion bashkë. Aty besoj qytetarët nuk ngelen me aq të hidhur, e bën rotacionin në 2013-ën. Apo rase tani që Arben Ameta i akuzon në Ramën, pra një lider i rëndësishëm ishte i Partisë Socialiste. Shihet hidhur, unë ditën e sotme kam patur në intervistë zotin Ali Behaj, pak momentin më parë dëgjuam dhe zotin Shehaj, janë të djathët në bindje, por kanë qenë pak kënaqur në qasjen që u krijua për në frymën që u krijua brenda kampit të djathtë. Zoti Shehaj, nga... për vetë unë e respektoj pa fund për rrugën që bën, sepse mund ta mendoj ndryshe, po nuk bëhet armik. Sot i shej mund tjetë... Po, është më i kujdeshëm në mënyrën se si qasët ndaj... I tilë është aji, aji do të komplementoj dhe do të përmirsoj të djathën shqiptare, po jo të shkatroj. Kurse ata që i bëjnë opozitës, pa tjetër që i bëjnë shërbim indirekt e Diramës, pra kjo është logjika e matematikës, pastaj... Dite në sot me ka patur një fjallin... Nëse duan bëjnë beteja si Don Kishoti me mullin të erës, le ta bëjnë. Zonja Acka ka kërkuar që të largohet nga një komision në Mosga Bëjnë nga jo që pak të lexova në media, për shkak se është intimiduar nga zoti Bardit, kështu është shprehur. Pra, a ka akoma luftë të brendshme? Ja, këto janë, më themi, indikatorët apo treguesi që unë i lexoj në këtë lloj forme. Zonja Acka është fare më në Partinë Demokratike, kështu nuk është më luftë të brendshme. Po dakord, pra është djathët shumë mirë. Nuk e di a është intimiduar, s'besoj, sepse zoti Gazbardi nuk e ka këtë personalitet që intimidon. Kështu nuk kam asnjë koment për këtë gjë, edhe nuk dua të them që po mashtron zonja Acka, as nuk dua të them që mund të ketë ndodhur. Por këto lloj shashkash mediatike që duan akoma të mbajnë gjallë luftën brenda kampit të djath, janë të gjitha për mua pa interes për opinionin publik dhe pa interes për gjendën ku Shqipëria ndodhet sot. E keni pra, një, po. Duhet të rrim të fokusuar tek gjithë problematikat që ka qytetari shqiptar sot, që nuk ja sjell opozita, po ja sjell qeveria. E qartë. E keni një projeksion se sa individ mund t'i bashkojnë ju në Londër, meqenëse jemi edhe në fund të bisedës? Pa tjetër, presim diku tek 500 qytetarë që të jenë atje. Sala është shumë e madhe, entuziasmi shumë i lartë që nga dita kur e kemi postuar, që nga dje pra kur e kemi postuar posterin vetë mua më shkruajnë në qindra qytetarë dhe do jetë një takim shumë entuziast. Falenderoj shumë për kohën. Dhe unë i falenderoj vetë.